Na nuk kena fmi. Aq shumë, se na kem shumë raste për fëmijë, për probleme tjera me lejen Allahut, se na nuk mund tash na jena shërbëtor, na nuk kem asgjë, përveç shërbimit popullit, se pa thënë Allah bë, nuk bëhet asgjë. Edhe më ka ardhë ashtu prej Allahut, më ka ardhë. Nuk e di as qysh, veç ja kom dhënë dorën. Thash të më për hajër sot një herë, thash ti, ta gëzosh djalin. Tani filloi edhe u çmend e familja. Tha qysh? Thash me lejen Allahut, thash me lejen Allahut. Fjala shqiptare, thash unë, thash, nuk të rrej. Thash ti për hajër në djalin ta kesh. Po, nga një gja është puna të kjo, të këto seancet. Ka shumë, domethënë, se femna është ma dobt në magji. A ka mbet se ja lamë pikë shikusit, a ka mbet ana e shtatzon, kam pas fëmijë? Shiko, se dhe se na shqiptarët e kena probleme pranu. Ha? Unë veç ka i di janë, domethënë, diku afërsisht Ja, mu po më intereson që kjo rasti tunit, që e kom pone. Mbi 50 raste. Lutem, veç rastin e tunit. Le tjerat, a ka mbet shtatzona e gruja më ndaj që i ke thonë po, pas një vit? Pa dyshim. Me datë, me ditë, fëmija është gjallë. Se unë e kom po në intervistë, ato ka thonë me datë, që shumë ka thonë shit. Me datë, a ki pa? Po. E kom linkun në Facebook. Veç këshëne, me datë, me ditë, fëmija, veç këshëne, fëmija është, që që kom thanë me lejen Allah, që unë si kom thanë, ka thanë, urdhër Allahut, ashtu me datë, me ditë, fëmija është, djali është, shnoshë rahat, edhe e di që që me të emë, i di gjitha, ja kom bërë shahadetin e vetë, i di gjitha. A ka raste tjera? Kem raste, afërsisht, thash, duhet më kam mbi 50 raste, veç ka i dim, Po, disa raste që ka janë kanë, i shohun në rrjetë sociale, hajde mirë se erdhe djali jam, ose vajza jam, apo po, kupton? Po, nuk, edhe nuk, na e kem që to se përtojmë, nuk e falenderojmë, po. kam raste shumë pakta, që vinë thonë, oshe faleminderit se ta pash hajrin, a kuptove. Po, unë bëj, domethënë, për hir të Allahut, nuk bëj për hir të njerëzimit.